Kam qenë shumë xheloz për shokët e mi amerikan, sepse ata thoshin këtu kam qenë çerdhe, këtu kam qenë kopësht, atë e kam pasur në shkollë, këtu ka qenë profesori im 8 vjeçare, dhe ata ishin akoma atje, tani ishin bërë burra me fëmijë, të fejuar, të martuar, edhe kishin rrënjët aty, kishin historinë aty, në atë qytet. Kurse unë i kishte thosha unë shokët e mia në San Itali, në New York, sa janë andej, më në zojsh të korbit nga Tirana që u përhapën pa ashtu. Unë sot mund të kem 3 veta nga klasa ime e gjimnazit, që janë akoma në Shqipëri, edhe më vinde shumë i natë, që do më dhënë ishim si pa rënjë, si pa kështu. Dhe e di që shumë emigrantë do donin, që Shqipëria tishtë vëndi ku ata do të cilin fëmijët e do të jashtu, e di që shumë e vështirë për ata, po nga në titër unë e them, me gojën plot që unë, muam ka ecë, Olonën, se ka njërës që janë më taftë se unë, kanë ardhur në Shqipëri nga Amerika edhe më të përgatitur se unë, por nuk u ka ecë.